Çdo kohën nuk ka popull më të mirë si na shqiptarët, sidomos kosovarët. Kam menduar që fëmijët i shkolloj për Kosovë, jo për Bergen. Jo për Bergen. Erond shumë. As Dubai më mirë se Kosova nuk është. Jeta është e mirë ku arsu kur falë shpresë kur grasi nuk kanë burra. Përshëndetje për të gjithë. Jemi në aeroportin e Prishtinës, e pikërisht në vendin e emocionave. Sot, jo si çdo herë duke i pritur mërgjimtarët, por sot kemi vendosur të i përcjellim ata. Mesazhet, mallin, mërzim për Kosovën dhe vendin që po e lënë e kuptojmë në vazhdim. O mërzitët që erdhë ku amë? Shumë. Pse? Që as Dubai më mirë se Kosova nuk është. As Dubai më mirë si Uniki nuk është. Ha dhe gruja jemi, që të? Përshëndetje. Që? Përshëndetje. Kjo zoja jemi, kjo vajzat e vogër e pesta. Po, ju a jeni mërzit stashe po këthejnë në mërgjë? Shumë. A jeni mërzit për nëjë familjarë, për kënë më shumë? Për familjarë, për vend të unë. Ju për që a i Kosova këtu detë? Gjithmonë. Po juve, që ka ju buni për shtypja, kështë ndru di që ka Kosova. A ju presen mirë? Si gjithmonë. Për ta kështë jetin plët, presin shumë mirë. A unë e po du me ditë veç sop ju për që a njuve jeta atje. A që? Êshtë e mirë? E mirë është. Ku është, jeta është e mirë, ku është su kur, falë në shpresë, kur grasi nuk kanë burra. Të ndryshoj. Ndryshoj? Më në 5 ditë, më në 1 ditë e 5 e ndryshon ku atje. Shri, frim, ftoft, dili, do me këmyrë. Dubai nuk është më mirë se Kosova. Dubai nuk është më mirë se Uniki. Ne jemi një kas, një për Unikit. Po mërzitëm shumë dhe më. Kur ka me kënë hirë atje të shiu këri marë në Kosovë? Të tuar. Të tuar. Po anë se shpejt këtë ka? Shpejt po për neve, atë po mërzitëm. Po për vitin e ri, a këni marë? Si që do mërgjim të arë? Jo, se jena në punë, së në lëshojë. Thanks to New York. You are Albanian? Yeah, I'm Albanian. And why you are going to New York? You live in... I live in New York. Okay. Yeah. It's New York better? No. Kosova? Hitch. Hitch? Hitch. Why? Mu më pëlqen ma shumë këtë, kultura, tradita, you know. Se në qështu, më pëlqen ma shumë njerëzit këtë. Edhe ti po folë shumë ishe. Po folje, po dhe herë e komplikume. Edhe ku ke shumë e bukur? Po falë ndirit edhe ti. Prej cilit vend e je në Kosovë? Në Kosovë, fësh Kosovë, Prishtina. Prishtina, okej, okay, zërë një. Po. Qështë ka pëlqy këtë detë me nejnë Kosovat, a tu ka duk mirë? Po, shumë mirë. Edhe me dalin... Like natja shumë mirë, edhe me dalë për kafe që të sene shumë mirë. Po njerës të rinijat, kam pëllqy këtë? Po shumë. Atmosfera, ma e mirë se New York? Po, ma mirë se New York të foli njerëzit ma shumë comfortable, apo kuptan? Ju vesh pun. Po, pëse New York jenë shumë serious. E ti a je seriosa? Jo. Jo. Hitch. Hitch. Okej. Okay. Shpje. Shpje? Ku është shpja jote? Në Prishtim. Në Prishtim? A je një mërgjimtar? Jo. Jo? Okej, okay, prej cilit vanin edhe apo shkoni me vizitu diko në qa? Jom Prishtinas, jom Kosovaru. Nuk po zemë nga të regu ku po shkoni? Po shkojnë shpe. Do më thaj nuk jeni mërzit? Ja. Okay. Tash është një bot, a është një bot. Po që të konë bot a një bot? E u konë, po nuk jënë konë mundësit, se për para nuk ke mujtë me shku për shambull. Në aeroplan, nuk e po asker, u duhet me shku me anije, me muj me shku, për shamull, unë jetoj në Suedi. Me muj me shku në ashtë në Suedi, ja. Asi tash që për 2 orë gjysh, erdha, me doshtë mas dit e shkoj, e kom mundësit, kom tash mundësit, kom veturën, këtu me njës në minjerë me veturat, për para unë e vetë që kjo gjenerat, e kom pas një kalli, janë një gomorë. Ta është ka ndrëshu gjonat. Ta është ma elit, po do këtë ju arsye për mu mërzit. Ja, që arti. Po prap vendi jëtë është vendi jëtë. Vendi jëtë, për di unë, nuk jam i tilë që thëmë s'ka me Suedinja, s'ka me Leondra, një me Amerikën. Matë mira në ashtë i ko, për unë thëmë s'ka me Kosovë. 5 mujve a gjështë, erdha me kerë, pëllët kërin teshe. Policia në dogonë, thënë, qka ki këtu, tha shkom, shka mësë, po edhe kur gjonë. Pikajt po vje për shpijës, se unë shpijën e kom atje, në Suedi. E ku për shko, thash shpijë.
Tha, pa i shpije se në shpije, tha, ti spjegon e, tha, shuera. Unë, tha, që 30 vjetës jom këtu, atje ku më bo shpije në... Po prapë logaritë të ratja po, dhe këtë shpije? Po, edhe këtu, edhe... A javlin me jetu në Suedi? Javlin. Se unë kom një që është shumë ftoft, po njerë, sa janë ftoft? Jo, njerës që janë kur të ftoft, në që se ti nuk je i ftoft. Në që se ti e njeri mirë, njeri zotë, njeri ombël, ata janë të nxitë. Jene të për cilë vojzën? A ju jetë të në mërgem? Në Gjemani, ka qenë për shumë. Masaj për se një mujë, tash për shkën? Po jo jetoni në Kosovë. Po, më një të në Prishtinë. A u mërzitet që për shkën vajza? Qa me thonë, ke jetë shtu, i pak nalë që me ketë situatë Kosovë, unë i kom tre fmi, tetret shkollumë, vajzën e mëla kom të të rishë, vajzën e ditë e kom në kriministe, ka të kemu, është edhe masajnë ka kryë, djali kom programerë, unë me shoqën punoj në administratë të murë, me shoqën arsim. A nëse ko këni familje sukseshme? Kjo është sukseshme, po me gjitha te, unë kom me ndu që fëmijit i shkolloj për Kosovë, jo për Bergen. Jo për Bergen? Erond shumë. Pëtëm shumë erond edhe buku shumë me papre balushme. Që sa vite jetoj e fëmijit e ju i jashtë? Jo, fëmijit që dy vite, që dy vite. A nashta e ka në vishafat shkurte? Apo shpesar? Nuk di, ata vetë vendosit. Sa me jetu atje, dëshira jem s'ka qenë pëshku. Dëshira jem ka qenë këto me jetu fëmijit, sepse jem mundu me gjithë mënyrë që fëmijit pëshkollu edhe ata me kontribu Kosovë, jo me kontribu zhjo mëna. Unë po të me ditë, sa ka nejtë vajza ju në Kosovë? Vajza ime ka nejtë pasaj për së tri hojë, një mujë. Po që shkemi kalu, a keni vizitu vende? Super, e kom në mesë edhe të mushe, është knasi shumë e modaj, me pas një mesë, besa porës për mu. Jeni përgjësh për jetë parë? Për jetë parë, po. Për jetë parë. Ndjenë shumë i mirë. Këka konë përshimi veçantë për jubë? Po, tash. Tash me shku pak mu mërzit, po... Jo letë. Kur kanë marë t'jene t'jitër? Nuk di, po shpesoj për vitri. Për shpesoj. Shpesoj nga dhe na që keni marë krejt për vitri, ka mu mbush prapë Kosova pjotë. Falemderit shumë. Qështë edhe u konë këtë ditë? Shumë falemderit. Në cilin vend jetën jashtë? Jemi në ofër Frankfurtit. Në Gjermani. Qështë është jetëa në Gjermani? Si them, nuk o keqë. Si në Kosovë nuk o kukon, një mesaj për gjithë konin, nuk ka popull matë mirë si na shqiptarët, si dhe mos kosovarët. Po pësa? Ha? Jemi të veçantë. Qa kina në diçka të veçantë? Nuk e ndi, ndoshta kemi besë, ndoshta kemi fjallë, ndoshta kemi një dzëtësi, dhe më thonë që afrojnë njën i tjetët. Unë kam dëgju që në Gjermani njerës jenë pak të ftoftë. A e ke vrejtë në te? Automatikisht, ata Gjermant apo Europiantë, përgjësi Europiantë, jenë më të ftoftë si në tjubët. Në vetën këto të vjetu në herë? Po. Po, familjarët e ju, ju a keni fëmi? Po. Po, e fëmijët e juaj a kanë qenë në Kosovë? Po. Se unë e di që fëmijët e mërgjimtarëve janë ata më të zjarrtit për... Asisoj është. Po, e si të mija më ka dhëtë dhe të në gjithë i bimë gjithdo, 3-4 herë në vetë i bimë tu, kanë qenë më ardhë, më shumë të si dukon tjetë më shumë. A mëna, ju këtë dhëtë në Kosovë? Mirë shumë, alëndirit. Qa ju ka pëlqim a shumë? Si në Kosovë, ma... Për kënë ju kishë marë mali, ma shumë? Për gjithë familjarët. E tash që vendoset me u këthy në Dortmund, a u mërzetet? Po, vëlla, edhe pse kemi fëmijë në Kosovë. Sa ditë keni në Kosovë? 5 javë. Çka të dok ma mirë diçka? Qëtë të mirat? Pri cilu këtë ditë në Kosovë? Shumë mirë, si me në linje, ma. Ka ju ka pëlqy ma shumë diçka? Po, e ma shumë të me të pëlqy veni ju, të veni lirë, të familja. Pri cilit veni në Kosovë? Je, Skënderajt. Skënderajt, shukon Skënderaj këtë vitë, këtë virë? Shumë mirë, fantazisë, të gjithë mirë e ma mirë. Po, herën tjetër kur keni vendosë marë? Kësmet për vitëri. Në cilin vend jetën jashtë? Në Dortmund, Gjermani. Dortmund, krejt Dortmund, disa dish në aeroport. Krejt Dortmund, i që sajt e kemë. Po. Mas shumë të kena këtë, kena valzu, kena bo mozi. A keni pos dosëm? Po. Ko shumë martu? Vlo jam i vogël. Vlo jo t'i vogël. Po. Edhe, a pat gëzim? Gëzim pa fund. Gëzimi se sa ruat ton jetën. Po, për kur e vendosët me u këti për Dortmund, a u mërzetet? Për kani?
Mas shumë ti për familje, për vetlindje. Për tom, pa marë parasysh, është atmosfera, është venë e si të ngrej këtu. E, qështë është me jetu në Dortmund? Ashtë mirë? Mira që, jetë a sistema. A i një shku me ndjekë futbolin, këta Europian? Sku mujtë me ndjekë, se ma shumë punë jam kohë, mo e për cilë që në për internet, në për futbol, që në për televizora qështu. Për juve në Kosovë, veç vazhdojnë qështu për para, se shumë mirë në të përparu. A i në të përparu?